fragmente nga jeta e Tabinve. Regja bin Hajue. Tre persona janë në fisin kinda, të cileve Allahu lëshon shiun dhe u jep fitoren kundër armiqve për shkak të tyre. Njëri prej tyre është Regja bin Hajue, me Slema bin Abdul Meliku. Tre breze kanë qenë në brezin e Tabinve, të cilet nuk kanë pasur një të katër që të krahasohej me ta. Si të ishte përcaktuar të jetojnë në të njëjtën kohë së bashku, të përsosin për të vërtetën dhe durimin, të therrasin në punë të mira dhe ta kalojnë jetën e devotshmëri duke kërkuar dituri. Që të tre e kaluan jetën në shërbim të Allahut subhanahu wa taala, pejgamberit të tij sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve, masës së thjesht e po ashtu edhe të afërmëve të tyre. Këta ishin Muhammed bin Sirin në Irak, El Kasim bin Muhammed bin Ebu Bekri në Hijaz dhe Regja bin Hajue në Sham. E leta dëgjojmë së bashku rrëfimin për jetën e njërit për këtyre tre personave të ndershëm, për Regja bin Hajue. Regja bin Hajue ka lindur në Besian të Palestinës, nga fundi i hilafetit të Othman bin Hafanit, në fisin Arab Kinda. Hajua, pra, për nga vendlindja ishte palestines, kurse me priardhje Arab nga fisi Kinda. Kjo djalosh për fisit Kinda, qysh në fëmijëri, urrit duke ju nënshtruar urdhrave të Allahut subhanahu wa taala. Prandaj Allahu subhanahu wa taala jo vetëm që e deshi, por edhe tek të tjerët mbolli dashurinë ndaj tij. Regja bin Hajue, qysh në fëmijërinë e tij, ju kushtua kërkimit të diturisë, kështu që në të gjeti një tokë pjellore, e cila jo vetëm që do ta përthithte, por edhe do ta zhvillonte. Prekupimi i tij kryesor ishte që të thellohej sa më shumë në njohuritë e librit të Allahut subhanahu wa taala dhe të mbajturit mend të haditheve të pejgamberit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mundi dhe mësimi i tij shumë shpejt do të jepnin rezultate të kënaqshme, kështu që mendimet e tij do t'jenë shkëlqim me dritën e Kuranit. Rrugët dhe mënyra jetesës është ndritur me mendjen prejtësinë pejgamberike, kurse gjoksin e mbushur me udhëzimin dhe mençurinë, e kujt i është dhënë urtësia, atij pra i është dhuruar mirësia e madhe. El Bekare 269. Regja bin Hajue ishte njëri prej fatlumëve që patën fatin të dëgjojnë edhe të mësojnë nga ashabët e njohur, siç ishin Ebu Said el-Huduriu, Ebu Derdai, Ebu Mame, Ubade bin Samiti, Muawi bin Ebu Sufjani, Abdullah bin Amr bin Asi, Enuas bin Semami, edhe shumë të tjerë. E ata, pa dyshim që ishin pishtar ndriçues në rrugë për njohjen e fesë. Ky djalosh fatlum, qysh në fëmijëri, ja parashtroi vetes disa rregulla, të cilave ju përmbajt gjatë tërë jetës dhe i këshillonte edhe të tjerët. Sa i mirë është Islami, të cilin e zbukuron imani. Sa i mirë është imani, të cilin e zbukuron ndershmëria. Sa i mirë është ndershmëria, të cilin e zbukuron dituria. Sa i mirë është dituria, të cilin e zbukuron vepra. E sa i mirë është vepra, të cilin e zbukuron butësia. Regja bin Hajue shërbeu si ministër në administratën e shumë halifeve e me vit, duke filluar prej Abdul Melikut, Mervanit, e deri te Omer bin Abdulaziz, mirë po lidha me Suleiman bin Abdul Melikun dhe Omer bin Abdulazizin, ishte më e fortë se sa me të tjerët. Në zemrat e halifeve e me vit, ishte i afërt për shkak të mendjen prejtësisë, drejtësisë në të folur, sinqeritetit në qëllim, edhe mençurisë, se si afrohej zgjidhjes së problemit. Kishte edhe një gjë me të cilën dallohej nga të tjerët, që ishin në detyrën e tyre. Ajo ishte se punët e tij asnjëherë nuk i kryente me qëllimin që të arrijë ndonjë shpërblim të kësaj bote, e kjo ishte kurore e virtyteve të shumta të tij. Nderin edhe fatin që patën halifet e Emevit, që një njeri i tillë të jetë në administratën e tyre, ishte nga mëshira dhe mirësia Allahut subhanahu wa taala që tregoi ndaj tyre. Sepse çdo herë i këshillonte për të mirë, do tregonte se si të veprojnë, kurse i largonte nga i keqja
dhe i mbyll të dyert para saj. Pos kësaj, tërkohën përpiqje të hap syt para së vërtetës dhe të ashtoj dashurin ndaj saj dhe të zbukuroj të pa vërtetën duke këshilluar të mos e pasojnë. Në këtë mënyrë, argumentoj qëllimin e tij të mirë dhe animin nga Allahu subhanahu wa ta'ala, pejgamberi i tij alayhi salam, udhëheqësit e muslimanëve dhe muslimanët në përgjithësi. Në fillim të vendosjes së marrëdhënieve të tij me halifet Emevit, Rexha ishte dëshmitar i një ndodhje që mbeti tërë jetën si pishtar ndriçues në rrugën e tij, se si të shoqërohet me sunduesit dhe si të sillet me ta. Ja se çfarë thot vet ai për këtë ngjarje. Në një rast isha i rrethuar me njerëz nga të gjitha anët dhe po qëndroja para Sulejman bin Abdulmelikut. Kur vëreta se një njeri në turmën e njerëzve përpiqet të afrohej te ne, duke shumë i mirë dhe të mahniste me paraqitjen e tij. Ndërsa po ndante turmën e njerëzve duke afruar tek ne, mendova se donte të takoj me Sulejman bin Abdulmelikun. Mirë, po kur afruaj u ndal para meje, më dha selam dhe më tha: "Rexha, ti je njëri që Allahu subhanahu wa ta'ala e ka vënë në sprovë të madhe me këtë njeri, dhe tregoj me dorë nga halifja, sepse afër ti, ashtu siç mund të gjeje mira, mund të gjeje dhe e keqja. Prandaj postin që ke përpiqu ta shfrytëzosh për të mirën tënde dhe të muslimanëve në përgjithësi. Rexha, dije se ati që për shkak të afërsisë ndihmon njeriu e pafuqishëm autoritetin që ka tek halifja, në ditën e gjykimit Allahu subhanahu wa ta'ala do t'ja forcoj këmbët. Rexha, përkujto se kur njeriu ndihmon vëllain e vet musliman, ata e ndihmon Allahu subhanahu wa ta'ala. Rexha, dije se punët më të dashura tek Allahu subhanahu wa ta'ala i janë ato që mbjellin gëzimin në zemrën e besimtarit. Ndërsa mendoja për fjalët që më thoshte, unë dëshiroja që të vazhdonte edhe më tej. Kur u dëgjua zëri halifes: "Ku është Rexha bin Hajwe?" U ktheva nga i dhe u përgjigja thirrjes: "E ja ku jam, mos u nduaj si besim drejtve." Deshi të më pyeste për diçka. Prandaj pasi u përgjigja, u ktheva: "Por shoku im nuk ishte më." Shikova për rreth, por në turmën e njerëzve nuk mund ta gjeja dot. Duke u shorbyer halifëve me ujit, Rexha bin Hajwe pati raste të panumërta ku dukeshin qartë qëndrimet e tij të sinqerta dhe dashamirëse. Disa prej tyre si shembuj më të shëndritshëm, historia asaj kohe i shënoi në faqet e vete, e shumë të tjera deri sot i kanë përcjellur brez pas brezi duke i lënë pas tyre. Kështu në një rast, në praninë e tij, në oborrin e halifes Abdulmelik bin Marwanit, një njeri shfaqe anën e tij më të keqe, edhe u treguaj pa durueshëm ndaj Emevitëve. Dhe ai që akuzonte post të tjera shta se ky njeri ka qenë në anën e Ibn Zuberit dhe se e ndihmon, duke përmendur shumë shembuj dhe dëshmi nga puna e tij, për çka halifja u hidhërua shumë dhe tha: "Pasha Allahun, në qofë se Allahun një prastin të kap, me të do të bëja këtë dhe këtë, me shpate do t'ja kisha prerë kokën." Jo shumë ko pas ti premtimi, Allahu subhanahu wa ta'ala ja bëri të mundur që ai njeri të bjerë në duart e njerëzve të Abdulmelikut edhe të sjellin para ti. E posa e pa shumë hidhëruar deshi ta realizoj premtimin e ti. Por Rexha bin Hajwe u gjend aty pranë, u ngrit dhe tha: "O sunduesi besim drejtve, Allahu të dha atë fuqi që aq shumë e deshe. Prandaj, edhe ti në emër të Allahut bëje një punë që ai e do dhe fale këtë njeri." Kur i dëgjoj këto fjalë, halifi u qetësua dhe kur i kaloj i dërimi, e fali atë njeri dhe liroj duke u sjellur mirë ndaj ti. Në vitin e 19, në vitin 91 Hijri, halifja El-Welid Abdulmeliku i shoqëruar nga Rexha bin Hajwe, u nis në Mekë për të kryer haxhin. Rrugës u kthyen për në Medine, ku bashkë me Omer Abdulazizin vizituan xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Halifja, me qëllim që ta zgjeroj harem sherifin në një gjerësi prej 200 arshinësh, deshi ta shikoj mirë haremin, kështu që rojtarët e zbrazën xhamin nga njerëzit dhe aty mbeti vetëm Said bin Musejebi, sepse asnjëri nga rojtarët nuk pati guxim ta nxjerrë nga xhamia. Kur dëgjoj për këtë, Omer Abdulazizi, i cili në atë kohë ishte më këmbës në Medine, e dërgoj një njeri Talusi bin Musejebin, që sikur se të tjerët edhe ai të largohet nga xhamia. Por Said bin Musejebi i tha se nuk do dal nga xhamia derisa të vi koha
kur zakonisht njerëzit dalin nga xhamia dhe mbeti aty. Atëherë ju tha: kur të vi Alifja, do të ishte mirë të ngrihesh edhe të përshëndetesh me sunduesin e besimdrejtëve. Por ai u përgjigj: unë këtu kam ardhur t'i lutem Zotit të botëve, e jo të pres sunduesin e besimdrejtëve. Duke dëgjuar se si përfundoi biseda mes njeriut dhe Said bin Musaibit, Omer Abdulazizi deshi të largohet prej vendit ku falej i bën Musaibi Rexha bin Hajwe. Duke ditur për vrullin e Uelidit, deshi të largohej bisedën prej sunduesit të besimdrejtëve, mirëpo Uelidi, duke vërejtur shejun, i pyeti ata të dy: kush është ai shej? A nuk është Said bin Musaibi? Po, ai është, o sunduesi besimdrejtëve. U përgjigjen, filluan t'i tregonin për devotshmërinë, diturinë dhe sinqeritetin e tij. Në fund than edhe këtë: po ta dinte sheju se sunduesi besimdrejtëve është i pranishëm, me siguri që do të ngrihet dhe do të jepte selam. Por shikon dopët edhe nuk të ka vërejtur mirë. Por shikon dopët edhe nuk të ka parë. Me sa e njohun, tha Uelidi, edhe unë e njoh ashtu siç e përshkruat. Mendoj se do të ishte më mirë që ne të shkojmë tek ai dhe t'i japim selam. Mandej, Uelidi u kthye, ju afrua, i dha selam dhe pyeti: si është sheju unë? Mirë, elhamdulillah, falemderimi të konë Allahu subhanahu wa ta'ala për të mirët. U përgjigj pa lovizu prej vendit të ti. Në fund edhe ai e pyeti: e si është sunduesi besimdrejtëve? Allahu e ndimoft të bët ashtu si çdo na ai dhe si do tjetë ai i kënaqur me të. Duke u larguar prej ti, Uelidi me përcjellësit e ti tha: vetëm ky ka mbetur prej njerëzve. Vetëm ky ka mbetur prej brezit të vjetër të këtij umeti. Kur e mori ilafetin Sulejman bin Abdul Meliku, Rexha bin Hajwe ju rrit më tepër autoriteti dhe besimi të njerëzit se sa të halifet e mëparshëm. Kështu që Sulejmani kishte aq besim te ai sa që për çdo vendim këshillohej me të. Si për vendimet e rëndësishme, ashtu edhe për ato më të voglat, donte të dëgjonte se çfarë mendon ai. Prej Rexha bin Hajwes janë regjistruar shumë këshilla me të cilat i drejtohi Sulejman bin Abdul Melikut. Shumë prej tyre janë të ndjeshme dhe prekse. Ndoshta për Islamin edhe fatin e muslimanëve më rëndësishmja është zgjedhja e pasardhësve të Sulejmanit, ku Rexha bin Hajwe luajti rolin kryesor që pas Sulejmanit halife të zgjidhet Omer bin Abdulazizi. Duke rëfyer se si ndodhi kjo, Rexha bin Hajwe thotë: gjumaj e parë në muajin Sefer, vitin e 99 Hijri, më gjeti në shoqëri të sunduesit të besimdrejtëve Sulejman bin Abdul Melikut në Dabik. Jo larg Alepit, prej ku përcolli një ushtri të madhe në ndhëheqjen e vëllait të vet, Mesleme bin Abdul Melikut, me qëllim që të pushtoj Konstantinopolin, Stambolin e sotëm. Me këtë ushtri u nis edhe Dauti, djali Sulejmanit, sikurse edhe shumë antarë të tjerë të familjes së Emevitëve. Sulejmani, duke përcjell ushtrinë, u betua se nuk do të kthehet i gjallë derisa ta pushtoi Konstantinopolin. Kur u afrua koha e namazit të xhumas, halifja mori abdes, veshi pelerinën e gjelbër, vuri në kokë turbanin e gjelbër dhe ashtu i ri dhe i pashëm, pak edhe krenar, shikoi veten në pasqyrë, sapo kishte mbushur 40 vjeç. Pastaj hyri në xhami si imam për t'ju falë njerëzve namazin e xhumas. Para se të hynte, ishte plotësisht i shëndosh, por kur doli nga xhamia doli me ethe, pasi që dita ditës së mundja vinte duke i ushtuar. Më luti që çdo herë të jem pranë ti. Kur hyra një ditë tek ai, e gjeta duke shkruar një letër e prandaj e pyeta: o sunduesi besimdrejtëve, çfarë po shkruan? Po shkruaj testamentin që në rast se më ndodh diçka, të më zëvëndsoj djali im Ejubi në postin e halifes. U përgjigja i: e unë i thash, o sunduesi besimdrejtëve, kendërmënd se halifen nga dënimi i varit edhe përgjësia për para Allahot subhanu e ta'ala mund të kursej vetëm ajo që si pasardhësin e ti të lë një njëri të ndershëm. Ashtu si që dhe ti e di, djali yt Ejubi është ende djali i ri për të cilin ti nuk e di se kur do të rritet, a do të bëti ndershëm apo jo. Unë testamentin sa po e përfundova, por për këtë gjë,
do të mendoj përsëri dhe do ta lut Allahun subhanahu wa taala që ai të vendos për më të mirën për çdo rast. Ende nuk kam marrë vendimin përfundimtar. Mandaj e mori dhe grisja të letër. Pas 2-3 ditësh, më thirri sërish dhe më pyeti: O Ebu Mikdam, si thua që amanetin ta lëmbi djalin tim Daudin, por ai nuk është i pranishëm? U përgjigja: Shkoj më ushtrinë muslimane në Konstantinopoj, si mund ta dim sa është i gjallë apo i vdekur? E si mendon ti, kujt ja lëm amanetin? Më pyeti. Kjo është për ty, o sunduesi besim drejtve. Ju përgjigja: Por dëshiroja ti dëgjoja një nga një këtë do të më propozoj që ti refuzoje derisa të vitë e Omer Abdulazizi. Ç'mendon? A t'ja lëm amanetin Omer bin Abdulazizit? Pyetja unë ju përgjigja: Vallaj, unë e njoh si njëri të ndershëm, i mirë në çdo drejtim, i mençur, i devotshëm. Të vërtetën the vallaj. A i me të vërtet është i tillë. Tha dhe pastaj shtoi: Por nëse vendos atë para vëllezërve të Abdul Melikut, për pasardhësin tim, kam frikë se do të filloj përçarja dhe nuk do të pajtohen me atë që ai të jetë më i vjetër sa ata. I thash: Atëherë caktoi njërin prej atyre që pas Omerit të marri khilafetin. Mirë, u përgjigj, kjo do t'i qetësojë edhe ata. Do ta pranojnë khilafetin e Omerit. Pastaj mori letrën edhe penën në dorë dhe vetë shkroi: Bismillahirrahmanirrahim. Me emër të Allahut, të Gjithëmshirshmit, Mëshirëplotit. Kjo është një letër prej robit të Allahut subhanahu wa taala, Abdul Melikut, Suleiman bin Abdul Melikut, sunduesi të besimdrejtëve, për Omer bin Abdulazizin, të cilin e caktoi për pasardhësin tim, e pas ti Jezid bin Abdul Melikun. Të jini të dëgjueshëm dhe t'i nënshtroheni. Keni frikë Allahun subhanahu wa taala dhe mos u përçani e t'ju sulmojnë armiqtë e Islamit. Pastaj i vuri letrës vulën e tij dhe ma dha mua që ta ruaj. Thiri Kab bin Hamizin, komandantin e policisë, dhe i tha: Thirre familjen time që të mlidhen dhe njoftoj se letrën që kam shkruar me dorën time gjendet tek Rexha bin Hajwe. Urdhëroj që t'i besatohen njeriut të cilin ai e ka emëruar në letër. Të gjithë than: Do ta dëgjojmë sunduesin e besim drejtve dhe do t'i nënshtrojmë i trashëgimtarit të tij. Pastaj u lut që t'i lejohet të hyjnë te sunduesi besim drejtve dhe t'i japin selam, kurse unë u lejova. Kur hyn tek ai u tha: Letra e cila gjendet tek Rexha bin Hajwe është letër të cilën e kam shkruar me dorën time. Në të kam caktuar trashëgimtarin tim. Bëhuni të dëgjueshëm dhe respektoni atë që unë kam zgjedhur. Besatoni për respekt ndaj atij që e kam shkruar emrin në letër. Pastaj një nga një filluan të betohen se do ta respektonin amanetin e tij. Pastaj u tregova letrën e vulosur për të cilin askush nuk dinte se të shkruan në të, pos meje dhe sunduesit të besim drejtve. Kur u shpëndan njerëzit, më erdhi Omer bin Abdulazizi e më luti me fjalet: O Ebu Mikdam, sunduesi besim drejtve është njeri që ka mendim të mirë për mua. Nga mirësia dhe prirja e tij e pastër shpeshherë më ka besuar shumë gjëra. Ka frikë se ndoshta edhe lidhur me këtë diçka më ka besuar. Të betohem në Allahun dhe të lusë me çdo gjë që të më tregosh, në qofë se në letrën e sunduesit besim drejtve ka diçka që ka lidhje me mua, që unë ta lusë të ma kursej nga kjo para se të bëhet vonë. Vallaj, i thash, nuk do të regoj asnjë shkronjë për atë që më pyete, edhe në qofë se hidhërosh me mua e më kthen shpinën. Mandaj me erdi Hisham bin Abdul Meliku e më tha: O Ebu Mikdam, ti e di se ndërmjet meje dhe teje prej kohësh mbisundon dashuria dhe besimi. E di se më ke shumë borxh. Më thuaj, çfarë shkruan në letrën e sunduesit besim drejtve? Në qoftë se mua më ka caktuar për pasardhës, do të heshte dhe nuk do t'i tregoj askujt. Në qoftë se cakton dikë tjetër, atëherë do të ankohem, sepse
Njëri si që jam unë nuk mund të heqë dorë nga e drejta e tij, Në betom se askujt nuk duhet të tregoj se më ke treguar diçka. Jo, vallaj. Nuk do ta zbuloj asnjë shkronjë nga ato që më ka besuar sunduesi besimdrejtëve. Përgjigje. Kur i thash këto fjalë, edhe ai më ktheu shpinën dhe u nis duke folur. Kujt mund t'ja ketë dorëzuar këtë? Në qoftë se unë jam i dëmtuar. Është mundur që Ila Feti i besohet dikujt tjetër posë fëmijëve të Abdulmelikut? Unë vallaj jam ai që meriton më tepër nga fëmijët e Abdulmelikut. Mandaj hyre të shoh se si është Sulejman bin Abdulmeliku. Dhe i gjitha duke dhënë shpirt e kur ishte në agonitë të vdekjes. E mora dhe drejtova ka kible, por ai më tha: "Rexha, ende nuk ka ardhur koha për këtë." Këtë e bëra dy herë. E kur shkova të bëj për të tretën herë, e dëgjova që më tha: "Tani, Rexha, tani, qose ke ndërmend të bësh diçka, bëje tani. Deklaroj se nuk ka hyni tjetër pos Allahut dhe se Muhammedi alayhis salam është rob dhe i dërguar i tij." Mandej drejtova ka kibla dhe pas pak kohe dha shpirt. Pas kësaj, ja mbylla sytë, e mbulova me mbulesën e gjelbër, dola dhe mbylla derën pas meje. Gruaja e tij dërgoi një thirrës pas meje të pyesi për të, dhe pyeti se a mund ta shoh. I hapa pak derën dhe i thash: "Shiko, tani pas shumë kohe e zuri pak gjumi, prandaj lëreni, lëret pushoj." Kështu njeriu u kthye dhe bindi gruan se ka fjetur. Gruaja e tij dërgoi një thirrës pas meje të pyesi për të dhe pyeti sa mund ta shoh. I hapa pak derën dhe i thash: "Shiko, tani pas shumë kohë është zuri pak gjumi, prandaj lërini që të pushoj." Kështu që njeriu u kthye dhe e bindi gruan se ka fjetur. Mandej e mbylla mirë derën me çels, vura para një rojtar besnik dhe i thash që të mos largohet askund derisa të kthehem unë dhe të mos lejoj askënd të hyjë te halifja. Kur dola filluan të më pyesin se si është sunduesi besimdrejtëve, e unë u thash që kur është sëmur, nuk është ndjerë dhe qetësuar si tani. E ata thonin: "Falënderimit takon Allahut. Allahu Ekber." Mande kërkova që të vi më një herë Kab bin Hamizi, komandanti i policisë që të rrasi tërë familjen e sunduesit besimdrejtëve në xhamin në Dadik, ku thash: "Tani do t'i besatoheni atij që ka zgjedhur sunduesi i besimdrejtëve në këtë letër." "Njëherë u besatuam, a ka nevojë edhe një herë të besatohemi?" pyetën ata. "Kështu ka urdhëruar sunduesi besimdrejtëve," u përgjigja dhe shtova: "Tani do t'i besatoheni atij që ka zgjedhur ai dhe emri të cilit gjendet në këtë letër të vulosur." Pas kësaj, u betuan një nga një. Kur vëreta se çdo gjë e kanë bërë siç duhet, u thash: "Sunduesi besimdrejtëve ka vdekur. Të gjithë jemi të Allahut dhe të gjithë atij do t'i kthehemi." Mandej hapa letrën e vulosur dhe fillova të lexoj se ç'shkrua në të. Kur e lexova emrin e Omer bin Abdulazizit, Abdulmelik u ngrita dhe bërtiti: "Kur nuk do t'i besatohen atij." E unë ju kanosa: "Atëherë vallahi, vallahi do t'a heqë kokën, prandaj më mi ngriju dhe besatohu." Kështu që pa dëshirë u ngrit, ju afrua Omerit dhe i tha: "Të gjithë jemi të Allahut dhe të gjithë atij do t'i kthehemi." Duke aluduar se Ilafet ju besua pa dijen dhe vullnetin e tij. Kështu, Allahu i madhëruar me dhënien e këtij besatimi Omerit nga ana e familjes së Emiwitëve, ja ktheu Islamit entuziazmin rinor dhe forcoi pishtarin e fesë. Lum për halifen Sulejman bin Abdulmelikun që e pranoi këshillën e sinqert. Lum për atë i cili ditit arsyetohet para Allahut subhanahu wa taala, duke lënë pas tij një trashëgimtar të ndershëm. Lum edhe për vezirin e tij dashamirës, Rexha bin Haywen, që diti se si të jeti nënshtruar ndaj Allahut subhanahu wa taala, pejgamberit të tij
dhe sonduesve të besim drejtve. Leti shpërblej Allahu subhanahu wa taala me begatin e ti, robërit e ti të sinqert për të mirat që i bënë.